Inflacioni treguesi që matë ndryshimin e çmimeve për produktet e shportës mbetet i pandryshuar në muajin korrik në krahasim me qershorin. Sipas Institutit të Statistikave, ky tregues edhe për muajin e kaluar ishte 2.1%, duke reflektuar një stabilizim të tregjeve. Referuar të dhënave, në korrik çmimet për ushqimet dhe pijet jo alkolike ulën me 0.7% në raport me qershorin, ndërsa nga ana tjetër, vijoi shtrëngtimi për veshje e këpuc, për grupin hotele, kafene, restorante, si dhe për mobilje e pajisje shtëpiake. Një ditë më parë, Banka e Shqipërisë vendosi të mbajë të pandryshuar normën bazë të interesit për lekun, duke qenë se ulja e çmimit të ushqimeve nga importi ka reduktuar ndjeshëm inflacionin.